Drejtoria Rajonale e Shërbimit të Transportit Rrugor për qarkun e Gjirokastrës ka nisur penalitetet për të gjitha ata pronar fizik apo institucione që kanë detyrime të papaguara për mjetet që disponojnë. Sipas të dhënave zyrtare, janë mbi 3000 automjete që bëjnë rreth 17% të numrit total të automjeteve të regjistruara në këtë drejtori, të cilat rezultojnë debitor. Një pjesë e konsiderueshme e mjeteve debitore janë automjetet të institucioneve shtetërore, kryesisht të komunave apo njësive administrative. Me të drejtë, ky është një shqetësim i ngritur edhe nga ana juaj, por edhe nga ana jon, po merren të gjitha masat në të gjitha sportelet, qoftë në sportelet e lejve drejtimit apo në sportelet e regjistrimit të automjeteve, ne nuk kryejmë asnjë lloj shërbimi për ato mjete që janë debitor dhe kërkojnë të pajisen me një automjet tjetër për të bërë shërbim pranë këtyre drejtorive. Shpresojmë dhe besojmë edhe tek institucione shtetërore që të vinë të paraqiten pranë këtij institucionit për të shtyrë këto detyrime të prapambetura. Tu në drejtorin ton rezultojnë rreth 3000 automjete. Në përgjithësi me institucione shtetërore kemi patur një komunikim shumë korrekt dhe janë paraqitur pranë sporteleve tona për të shtyrë detyrimet e prapambetura, pasi kanë rezultuar ndërvite dhe kanë qenë të shpërndara sipas komunave. Pavarësisht penaliteteve të aplikuara nga Drejtoria Rajonale e Transportit Rrugor të Gjirokastrës, gjatë muajve të verës nga mjetet debitore janë shlyer detyrimet për vetëm 300 prej tyre.